Pastajthu atëse Ademi aleyhisselam kur ka zbrit për i gjenetit për atë gabim që ka pa, ka zbrit me gurin e zinër sjetull dhe me të për i pshin let dhe me të për i pshin let a i bekun dhe letetina kurru kja nal deri sa shkëthyja dhe njëherë në gjenet. Ka thonë për i gamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam për ademin aleyhisselam dhe leta demit aleyhisselam le uzin e dumu adem bi gjimu i dumu i waledihi le rejaha dumu uhu ala dumu i waledihi me i pas mundësi dhe me i mati leta demit sa shumë ka kajtë do t'ja kishin mujt leta demit krejt bive të ti krejt njerëzimi derin kiamet po lazen musliman ademi ka kajtë shumë për i frikës se Allahut Azza wa Jall për atë arsye thuhet se kur ademi ka zbrit në tokë kryt të poshtë dhe po qanë e po qanë shumë sa që prej letve të ti po jesin edhe lumenjë dhe vjen një shpendi madhë dhe vjen një shpendi madhë dhe pinuj prej letve të ademit aleyhis salam dhe i thët ja adem kam shetit krejt dynjan lindje dhe përëndim dhe kam piuj prej të gjitha lojrave prej detrave dhe lumejve dhe prej pusave dhe burime dhe me proskave por kësi ujë të mirë dhe të ambel kur jetën tem nuk kam shiju ademi aleyhis selam janë i se kane dhe ma shumë dhe thët mjeri të i mjeri apo do këtë uj i mirë leta ti gjunahqari leta ti më katari që ka thi urdhën e Allahut Azza wa Jall vëllazën musliman nuk mënët ademi aleyhis salam me i nalletet dhe që ditet për e këti shpendi dhe të përdo këtë letë të mi të mirë ujtë e letëve të mi të mirë ujtë e këti më katari gjunahqari që e ka thi urdrin Allahu të bareke vë të ala ademi aleyhis salam lazen një herë njetën e vetë ka thi urdrin Allahu po nesa herë thejmë urdhërin Allahu sa herë bojmë gjëna Allahu të zëvë gjëllë kure ka kujtu Ibrahimi aleyhis salam gjënahin të cilin e ka boj ka ratë fik dhe zemra ju kalkun për i vendi ka desht me i dal dhe ka shku Gjebraili aleyhis salam dhe i ka tham Allahu azzëvë gjëllë për të bënë selam dhe për të fatohet Ibrahim ku ke pati që jarani mutut për jarani dosti mutut për i dostit miku mutut për i mikut Ibrahimi aleyhis salam i thatohet Gjebrail kur për më kujtohet gjënahi jem për harra i dashurin që e kam për harra i dashurin e cila është mesmi edhe Allahut për harra i dashurin që e gzaj për Allahut azze o gjel Davudi aleyhis salam pejgamberi Zotit Gjellëshanuhu kur ka bu gabim Allahut ka fillu me qaj dhe për qan 14 ditë në sejde nuk për qan kryt lart pejlet vetina për bin bari dhe Allahu Azza wa Jall për i thot në përmjet me laqes o Davud a je i uritur dhe ke nevoj me të shqy a maskijet je dhe ke nevoj me dhan me pi a masje i gjveshur dhe kje nevoj me të vesh thot jo zoti jam por kam bom kat e po vjen marre me që kryt nal Allahu Azza wa Jall i thot a kom pranu e pendimin kam shur ahmet mi tyje atëherë Davudi aleyhis salam i thot o zot ma ban gjunahin në dorë time dhe në dorën e vete ka pas të shënuar gjunahin më katin që ka pas ba dhe sahere ka shtri dorën me hungër buk
apo me pije uj, e ka po gjunahin e shënun, dhe ja ka nis me kajt, dhe kur lët e ti si ka ndal, deri sa ka ndal prej saj dynjaje, dhe thua se Davudi alejhis selam, kur kryet në qiel nash nuk e ka ngritu, prej marrës që ka bo, për gjunahin që ka bo, ndaj Allahu te bareke ve teala. Yahya alejhis selam, i birë Zekrijas, fëmi i vogël 10 vjeçar, del me shkua në Bejtul Maqdis, në shtëpinë e shajtë Allahut Azza wa Jall, dhe duke shkuar me bëj ibadet, i takon disa fëmi, dhe i thonë hajde o Yahya, aja dhe lujna bashk, thot jo vllazën, nuk jam krijuar për me lujtë, dhe shkon në bën ibadet. Pastaj shkon futet në një lumë dhe një liqet i vogël, apo një prost i vogël, dhe qëndroni me dit në atë vendë, i fut kamët një uj, dhe bët nana dhe baba marak për djalin e vetë, dhe dalin me ly prindin e vetë, kur për gjeni afrohen afer, për ndëgjojnë jahjan duke thonë, o zëti im, pasha madhnin tante, nuk ka me kërku e uj, as nuk ka me kërku e buk, për deri sa të dje, se ku e ka me vendin onet të ti, se qfarë pozite dhe gade, ka me zëti jam të ti. Pastaj thuhet se Yahya alayhis salam një herë ka dal në natyrë, është largu prej shtëpisë vet, dhe Zekrija alayhis salam është bë marak shumë për te, dhe ka dal me lyp, 3 ditë nuk për gjen djalin e vet, dhe në të tretën ditë për e takon Yahya alayhis salam, e kishte hapur një varr, ishte futur në varr, kan Yahya alayhis salam, kan Yahya ja sa mundet, Zekrija e pyt, pse po qanë o birë im, pse po kanë e ke dënu vetën që tri dit, dhe to bab, a nuk jeti që aj, a nuk jeti aj që më ke thonë, se meremit është një vendë, ku nuk ka mundësi kush me kalu, vetëm ata të cilet qajnë për Allahun, vetëm ata të cilet derdhin let për Allahun, azza wa jall. Dhe Zekrija ja, po vallahi o biri im, kaj o biri im, qaj dhe a filan edhe baba dhe qaj një bashkë me birin, për atë ditë të vështirë, për atë ditë të radë lazen musliman, qysh mundemi ta kaloj, atë vend me zgjenetit dhe me zgjehnemit, qysh kalohet gjenemi e me shkuen gjenet, për në dirë në eve sytë letë, pakajt për frigen Allahut, të bareke o të ala. Po vllazën musliman, kështu ka qenë friga pejgamberve, të Allahu të bareke o të ala, qysh mas me kajt, kur pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallam, kur e lezën e jetin kuranor, u ku duhen nësë u alë hijjare, thët aleyhi sallam, se zjarë i gjehnamit, është ndezur nimi vjetë, deri sa është kuqër, pas ta është ndezur nimi vjetë, për deri sa është zbardhur, pas ta është ndezur nimi vjetë, deri sa është bëjzi, dhe gjenemi është zi vlazen musliman. Pas ta i vlazen musliman, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në ka thonë se nuk ka mundësi, as një krije se Allahut, me shkuen gjenet me punën e vetë, dhe kam pytja Resulallah, asti nuk mundesh me hien gjenet me punën tënde, ka thonë jo vëllah, vetëm nëse Allahu Azza wa Jall me mshiren mua, sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Pastaj vllazën ka thonë sallallahu aleyhi wa sallam, nëse një njeri prej ditës që ka lindur, e deri sa të vdes, zhagë në tokë tërhiqet, pej punëve të mëdha, pej ibadetit që e bën, dhe Allahut Azza wa Jall, nuk do të jetë sigurt, se do të shpëton ditek në kiametit, prej dënimit Allahut e bareke, vë të ala,
Allah sen Müslüman, eğer de peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem kaçın fiyatürü titilet şımkan kayt ve pankan keşur Fatayşe radiyallahu anha se kur kafriyen dönyere randı kur eşt halakat çiyeli kur eşt razıva çiyeli kur eşt çundan yifurtuğuna mave peygamberi aleyhisselam nukazan vendin vend herka hüyemranda herka dal yaşt dhe në ftyrën e tina ke pa se ka ndryshu e ftyrë e tina prej frigës lazen musliman se më spejqen Allahu azzawajen ndon një denim dhe po e denan po lazen musliman pejgamberi Allahut i tutat Allahut se më spejqen Allahu denim ndërsa në lazen musliman ndashlet rënditët qili ndashlet kundet qili ndashlet dolë qka të ndodh zemra tona janë boguri Zemre tonë në butë forta Nuk lëllën e ve fjale Allahut Nuk lëllën fjale Peygamberit sallallahu aleyhi ve sellem Mirë po kjo Kjo vlazen mëslimon është rezultati gjunaheve tona Qish ka thonë Sufjan bin Ujejne Një prej ulemave të selefve Sa ma i frigushën e qenë jeriu Sa ma pak gjunahe me pas Më shumë i tutet Allahut azze o gjel Dhe sa ma shumë gjunahe me pas Më pak i tutet Të Allahut azze o gjel Sepse ai që ka pak gjunahe Zemrën e ka ma të paqt Zemrën e ka ma të kulluar Dhe ati dalin letet Dersa ai cili ka shumë gjunahe Zemrë tina shtu mështjele me gjunahe Dhe prej tina nuk i dalin letet Allahu na bo pre atyre të cilet Allahu na bo pre atyre të cilet Pëndohen vlazen musliman I kuptojnë gjunahe të veta I frigohen Allahut azze o gjel Kan friga Allah اللهم تبارك وتعالى استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم